Ilir Meta vë bast karigen e ti. I angazhuar prej disa javësh për votë të lirë, Meta konfirmon se do të lërë posin e presidentit, nëse Rama fiton shumicën në zgjedhje, pa presione ndaj qytetarve. Në qoftë se kjo shumicë aktuale konfirmohet në mënyrë demokratike, pa prekur votën e popullit, siç ka ndodhur me zgjedhjet që dimë në të kaluarën, presidenti jep dorëheqjen në datën 26 prill. Megjithatë, edhe pse zyrtarisht nuk ka nisur fushata elektorale, janë shënuar rastet e friksimeve dhe presioneve, jo vetëm ndaj qytetarëve, sipas Metës. Jemi në një klim të jashtëzakonshme, presioni dhe friksimi, që u bëhet qytetarëve, që u bëhet administratës, që u bëhet hallëxhinëve që marrin në ndihmë sociale, me qëllim paracaktimin e zgjedhjeve. Dosje Shijaku dhe Dibrës janë fakte që sipas presidentit, drejtësia nuk do të funksionoj as për rastet e manipulimeve, që mund të ndodhin më 25 prill. Zgjidhja për drejtësin do të vi nga zgjidhjet si pas ti. Unë jam i bindur që nga zgjidhjet e lira dhe të ndershme, për cila duhet të angazhohemi që të gjithë maksimalisht, do të vi dhe do të shlirohet edhe drejtësia nga kjo kapje dhe kanë ky ndikim i jashtëzakonshëm të kjo trysni politike. Në këtë takim online me shoqërinë civile, presidenti kërkoi prej institucioneve përgjegjëse që të gjejnë mënyrën që edhe personat e prekur nga koronavirusi të votojnë. Duhet gjetur forma, mënyra, praktika më e mirë që kjo gjë të realizohet dhe që vota e tij të jetë e barabartë me atë të gjithë qytetarëve shqiptar. Dhe akte burokratike nuk mund të bëhen kurse si pengesë për të mos realizuar një të drejtë kushtetuese.